Përshëndetje për ju në studio dhe gjithë shikuesit e TV1. Atëherë jemi këtu në fshatin Krushef të vogël të Klinës, në këtë vend ku një zjarfikës i kësaj komune ka humbur jetën si pasojë e punës që ai ishte duke kryer, pra duke tentuar të shtashuaj zjarrin që kishte kapluar këtë fushë. Ai pasoi një aksident duke u rrëzuar nga pajisjet të cilat po i përdorte për ta shuar këtë zjarr, duke i shkaktuar kështu vetes lëndime të rënda të cilat nuk ka mundur t'i mbijetojë përpos pavarësisht ndihmës mjekësore që e ka marrë këtu në qendrën e mjekësisë familjare në Klinë. Për këtë lajm ka njoftuar edhe kryetari i komunës së Klinës dhe po ashtu dhe zjarfikësit e kësaj komune, të cilët kanë shprehur dhimbjen për punëtorin e tyre që kanë humbur, po ashtu edhe për ngjarjen e cila ka ndodhur këtu në fshatin Krushev të vogël. Kjo është gjitha çfarë ne kemi arritur që të mbledhim gjatë kësaj kohe sa kemi qëndruar këtu. Po e kaloj linjen tek ju në studio.